këtu afër qendrës mjekësore në fshatin Vrbovc të komunës së Kllokotit, nga këtu dyshohet se në kuadër të zgjedhjeve të 12 tetorit, një mjeke serbe ka lëshuar vërtetime apo raporte mjekësore të rreme për të mundësuar votim me asistencë për personat apo për votuesit në këtë fshat, e që të njëjtit besohet se duheshin të përkraheshin kandidatin e listës serbe për kryetar të komunës së Kllokotit. Kështu duken pra këto raporte mjekësore që janë lëshuar këtu në fshatin Vrbovc nga një mjeke e cila dyshohet se ka bërë të veprim veç është intervistuar nga policia e Kosovës. Në anën tjetër, gjatë vizitës tonë këtu në këtë qendër mjekësore, nga stafi shëndetësor nuk pranuan të deklaroheshin, ndërkaq për mjekën në fjalë thanë se nuk është paraqitur sot në vendin e punës. A din sa persona vjen lëshu kësi dokumente? Nuk i di, se di. Pranoj këto dokument edhe nuk shtoj. Nisu pushtiri dhe klasa, nisu krishna. Me këto dokumente. Por që to? Po, a ka votua ja? Ja, nuk e votu heq. Ka këto dokument, veç me vull Kosovës. Këta komisionera nuk i pranu këta. Dobar ti glasanje uz pomoć zbog prirodnih bolesti. To je grešar. Zašto dokument? Pa to zbog glasanja. Razumiješ srpski? Odobreno da glasa uz pomoć, znači, jer je eksmut. Komuna e Kllokotit, një nga 10 komunat në Kosovë të banuara me shumicë serbe, do të zgjedh kryetarin e ri në rondin e balotazhit që pritet të mbahet më 9 nëntor. Božidar Dejanović i listës serbe që fitoi 21.13% të votave, do të përballet në rondin e dytë me Srećko Spasić nga Uniteti Kombëtar Serb që fitoi 31.35% të votave. Ditën e zgjedhjeve në Klllokot, policia ka intervistuar një grua në ndyshimin se ka lëshuar raporte mjekësore të rreme për të mundësuar asistencë gjatë procesit të votimit. Dokumentet të tilla të paverifikuar nga institucionet zyrtare të vendit dyshohet se janë manipuluar me qëllim që të krijojnë kontrollin e votuesve. Me datën 12 tetor 2025, në Klllokot të dyshuara femër kosovare dyshohet se ka lëshuar raporte mjekësore për asistencë gjatë procesit të votimit. E njëjta është intervistuar në prezencën e avokatit të mbrojtës me dyshimin se me veprimet e saj ka kryer vepra penale cënimi i përsaktimit të lirë të votuesve. Kurse me datën 17 tetor 2025, hetuesit policor pranë sektorit rajonal të hetimeve nga Drejtoria Rajonale e Policisë në Gjilan me urdhëresë të gjyqtarit të procedurës paraprake kanë realizuar sekuestrimin e disa materialeve në 3 institucione shëndetësore në fshatin Pasjan, Klllokot dhe Vrbovc. Sekuestrimi është bërë në vazhdën e hetimit të rastit cënimi përcaktimit të lirë të votuesve i datës 12 tetor 2025 me qëllim të mbledhjes së provave materiale të sqarimit dhe ndriçimit të rrethanave të rastit. Sipas policisë, hetimet janë duke vazhduar në koordinim të plotë me prokurorin e shtetit.